Papachon. Ce, ca bun. Ce? Deci tu ziai mie. Papachon. Ce? A fie te uleau ta. Ce? Ce dune pahm plă. Aha, mir. A dinis acolo trei? Ha? Ca or lese. Mai lese. O lese. Cum ce să te te dune te fmi vedă? Ne comer la. Hu vete șor. E da, e mur jume min here. Ce ce? Șure, bate jume. Ha, une compact pugna te za ki gate dei turi. Șcani eu une min here. Ha, e ce fie să ha din. Mesecio se e kam un autobusi e vjesë qina. Aha, si par për mu se ti ka vas ka veshë. A të të njëra bëllëm sapin gje kusha? A njëho. Se më e dhe gjinoj, zjotit, se e kam un uzar autobusi. Momaj? Momaj? Që që e pasha zjotit? Po, gjele, sa ka vana? Po, a mujtë. Jet, po a mujtë maj? Që zje? E mirë? Apo me ndjaja? Së zërëma ku ka bu? A që zërëma ka bu që dhe shë? Kure jërëna? Që morë në më autobusë morë? A ho që kesh rrugës? A jam kënohën? Jam kënohën? Uje në të plumë. Hada, për dhe pak të lahëm në ditë? U, po dhe vetë... Në lahë pak por jam kënohën që zë të zëmë. Ja, ja, kesh të ki me lahëm në më të këtu. Të mëso me të njësim, që? Hadele, që të të shakdej? Ilo, ja, pre kush la? Kur kush ti prej, ki të spalë të tjerë? Këna më knoqë, hajtë. A, më la, shëtë atyush? Po, po, njësim. Kada, nalë, a të shre djetin? Hadele, hese, hiqë këmishën e pjahëm. Ja, la, këmishën, hiqë të? Unë e smuma me efë që më ka djekë dili për më djekë likura. A, da, unë e së të hitë që më janë morë. Unë e ka djekë për dushek. Që tarë, apo himë në... Për dushek, a ti mu lëfa dushek? Ti ma që sto qëllofë, ka qëllofë në më. Hajti, herë, hajtë shkojnë. Për të gjimin, s'ka u mëta për? Një herë, ka shkujnë që djekë se për di ka mu lëfa. Një me, ani, hajtë. Që ka do një lahitë? Me si fjellë se të mjë të Nesim, të dike mu ljo, qëre që të mu ljo? Hata u lidi, hati, hati pa të gjimin, ka të dojnë. Me kom, me kom. Me kom, dhe që? Hajt. Sa? Kada, të dirim a kom. Të pa punë, kada. Qëre, fani, fani kom, fani kom, kada. Jo, po unë e di mu ljo, se unë e përgjit. E ti më bëhtu për minë ujnë hunë. Ola dhe që si gjëllë po. Qëre që kada, kada. Se ti se spihet, ha. Miro, këtë të fnikën, hadë ose këri përvecu. Qëre, mas pori, kem kërtimet edhe ma fendër. Që kërtimi? Haj? Qërë mirë? Haj, po qërë. Ka shemë të dhoti, mund edhe ta shkonë të dhoti. Arru no. Nëse. Me në mëzumë në të du, gjesh aty. Nash, kada. Bire në t'ilet, qashtu, hajt me dur tash, merë frim, muara, merë frim, muara frim, qashtu, me kohëm me dykut, hajt, muara, hajt, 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 qashtu, shumë mirë, qashtu, muara, muara, qashtu, tash, kujt pak nuj, qashtu, kapet, muara, qëram kënur, hajt, Më më të pesa ka e gjeldë, për e më të pesa. Për është zitën pak të... Ja, anë, këmë, këmë, këmë bo, që është të këmë bo më ujë? Jo, po është zitë a parë. Që ku të bojnë edhe 3 ditë, në shërbet shkojmë një të vimot. A lekë? Unë, anë, është... Shkojmë, a unë bukë njerë. A? Bukë, a hojë. Buk? Buk, kadale, kadale, edhe një 5 dakika duhet më rëzit, bakit, e mas tani, shkojmë. Mërë të bëgë është metalinë shkënë këmë më tonë. Me gjoni pra pra për rëzikë. Fajtë. Ata 6 minë në qështu, ata vëtë kaldu që. Së në këmë me letë, hajtë. Mërë allo, që, që. Hajtë. Hajtë në të nërë. Hajtë në të për rëzikëm, pata që me të më rëzikëm, më më mështë të këna jeshë ndorë. Jo, që edhe 3 ditë ku të bëhenë, që të juftohë, që në për mundohë. O, knosë, ron. Ufile. E, tina, në të në të mundë. O, s'ka për një. Vecë, së dita, ko nuk vë me të fërë bata që me lërë. A në ku hobë, ku me lërë dyha, ku me lërë këtu. Ku hobë.